Si çdo të martë të parë nëntor çdo 4 vjet, amerikanët do të zgjedhin sot presidentin e tyre të ri. Për herë të parë që nga viti 1991 një president nuk do të synojë një mandat të dytëreshtë. Për herë të parë që nga shekulli 19 një president humbës synon rikthimin. Për herë të parë një grua me ngjyrë synon shtëpinë e bardhë. Jo, për herë të parë amerikanët do të vendosin sot se kush do të udhëheqë botën perëndimore, por mund të jetë hera e fundit që kanë mundësi ta bëjnë këtë. Pasi nëse fiton Donald Trump, Amerika do të fitojë një president, por bota do të humbë rolin e liderit botëror të saj. Kjo do të kishte pasojë direkte mirëndin botëror, luftën Ukrainë, Iranin apo situatën në Lindjen e Mesme. Pasojë do të jenë direkte edhe për shqiptarët. Edi Rama, i përfolur si i mbështetur nga Soros, ka heshtur. I ndihmuar ndoshta edhe nga fati se nuk kandidon presidenti aktual Biden, Edi Rama nuk ka folur për këto zgjedhje. Kujtoj se 8 vite më parë në dy intervista fillimisht me CNN, pastaj edhe me mua nga Washingtoni, ai pat pohuar se zgjedhja e Trump do të jetë një rrezik për botën. Por më pas, ai ngriti një raport shumë mirë me presidentin amerikan dhe e forcoi këtë raport edhe këto vite, kur forcoi lidhjet me familjen Trump dhe enturazhin e tij të ngushtë. E sigurt është se nëse presidenti i ri Trump humbet interesin për votën, dhëndri i tij nuk do ta humbë ato për Sazanin apo Zvërnesin. Pak më ndryshe paraqiten dy raste të tjera. Berisha dhe Kurti janë raste më specifike. Partia Demokratike po bën hapur cheerleaderin e presidentit Trump, me shpresën e madhe se nëse ai do të fitojë, do të heqë dhe ndëshkimin ndaj Sali Berishës si persona non grata. Me shpresën se më pas detyrësia e re do të ishte dorë nga gjykimi i tij për krime ekonomike apo ndaj jetës, duke harruar se pikërisht gjatë administratës së parë Trump u kopsitë dosja kriminale e Sali Berishës. Ndërsa për Albin Kurtin, çështja mund të paraqitet edhe më e komplikuar. Trump me Kosovën ka lënë një bisedë përgjysëm, një marrëveshje që është firmosur nga Abdullah Hoti dhe nga Aleksandër Vučić, që i solli Kosovës njohen nga Izraeli, që mund të jepte edhe benefite të tjera, por që u lan përgjysëm nga humbja e Trump edhe nga fitore Albin Kurtit. Dhe nëse Kurti sot bën arrogantin me Europën, a mund t'i bëjë ai arrogantin presidentit Trump pa rrezikuar edhe ai fatin e Sali Berishës? Për këtë do flasim sot. Sigur. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Sot në ABC News e nisim me këtë program, një maraton të gjatë, cilën pasaj do ta vazhdojmë rreth orës 1 të mëngjesit deri në orën 7 të mëngjesit. Do të jemi bashkë së bashku me një grup gazetarësh dhe komentatorësh të ABC News me të shumë të ftuar për të ndjekur këtë natë e cila është historike, pasi bëhet fjalë ndoshta për zgjedhjet më të nxehta të presidenciale amerikane ndoshta të 30-35 viteve të fundit, ndoshta edhe të shekullit të fundit, ku nuk ka thjesht një përballje dy emrash, por është përballje midis dy mentalitetesh deri diku te dy botësh ndryshme, cilat për fat keq po përplasen sot në Amerikën moderne. Gjithçka bëhet fjalë pra për këtë hartë ku amerikanët do të votojnë për të zgjedhur presidentin e ardhshëm me spaku 270 vota, një zgjedhje midis Kamala Harris dhe Donald Trump. Për të treguar pak se për çfarë bëhet fjalë, më fton të rikthehemi zgjedhjeve të vitit 2020, të cilat janë gjithashtu zgjedhje të forta dhe të kontestuara në Shtetet e Bashkuara, aty ku presidenti Biden fitoi dhe votën popullore, po fitoi edhe me një numër të lartë të votave elektorale, pra presidenti Biden fitoi me gati 50% fiks, me 3.400.000 vota më shumë se sa Donald Trump, dhe ndërkohë me vota elektorale sigurisht ai fitoi me diferencë të ndjeshme. Por ama gara u zhvillua shumë e fort pikërisht në pak shtetet që quhen shtetet, sot quhen shtetet e betejës, pra ku sigurisht është Arizona, është Georgia, me cilën do bëjnë një luftë e madhe dhe u nda me shumë pak vota, pastaj dhe shtetet që njihen ndryshe si shtetet e liçeneve të mëdha, pra Wisconsin, Michigan, dhe padyshim gjithë beteja më e madhe, padyshim do të jetë edhe kësaj radhe pikërisht në Pennsylvani, aty ku presidenti Biden e fitoi procesin me diçka më shumë se 20.000 vota. Duken shumë, po janë pak për një vend si Shtetet e Bashkuara. Natyrisht, kjo është harta e vitit 2020, ndërkohë harta e vitit 2024 vazhdon të jetë, si e shikoni, pra e pambushur. Rreth orës 1 natës do fillojnë të mbyllen qendrat e votimit në Karolinën e Veriut, pikërisht pra në këtë shtet, i cili shënon dhe fillimin e themi numrimit të votave. Mos harrojmë një gjë që kanë votuar mbi 83 milion amerikanë në votime të hershme apo me postë, dhe tashmë ndarja e votave ka filluar të bëhet pasi votohet
po ta shikoni këtu lart nga ardha, kjo është një hartë që referohet CNN-it, votohet për presidentin, votohet tamam për senatin, votohet edhe për shtëpinë e ulët, pra për dhomën e Kongresit, votohet për guvernatorët në disa shtete, por votohet edhe në shumë shtete tjera, votohet në spaku 7 shtete tjera, përfshir shtetet kryesore ku do të zhvillohet dhe betejë, votohet edhe për abortin, për të drejtën e riprodhimit. Pra, një nga sfidat kryesore që po ndan Amerikanët në këto zgjedhje dhe me siguri do ketë ndikim pasi të gjitha shifrat tregojnë që në çdo zgjedhje presidenciale amerikane, shumica e atyre që votojnë janë gra, pra janë ferma dhe për shkak se kjo çështje jo vetëm është pjesë e debatit, por është konkretisht e votueshme në disa nga shtetet amerikane, kjo mund vendosi dhe fatin e këtyre zgjedhjeve. Gjithsesi, shifrat favorizojnë, shifrat në nisje favorizojnë megjithëse me marr shumë të vogël, favorizojnë presidentin apo ish presidentin Trump.